Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me tre data speciale për të cilën do të sjellim frekuenca të larta në planetin tonë. Ndërkohë të kuptoni që këto data janë 20, pra sot që po bëjmë video, 21 dhe 22. Është me të vërtetë që do të ndjeni një ndryshim intensiv për të cilën do të keni një rritje të ndërgjegjësimit, pra të vetëdijes tonë, të ndërgjegjësimit kolektiv, si që një njërzore, por ndërko edhe atë që ka të bëjme dhe do të nisen transformimet të tela. Pra, të kuptoni që kjo dukuri ka të bëj shumë me rritjen edhe në evolucionin tonë si që një njërzore, për të cilën janë dy dukuri që ndikojnë, është planeti Pluto, i cili ka filluar në 19 pradje, ka hyrë në fuqi në shenjën e ujorit. Dhe ujori është inovator dhe kërkon motuajtisht liri, barazi, vlazeri. A nuk është kjo një bukuri që ne tjetojmë që të gjithë, si që një njërzore, për të ndimuar njëri tjetrin, për të mësuar nga njëri tjetri dhe mjaft më impulset egoiste, për të cilën jo vetëm që ne lëndojmë veten tonë, por ne lëndojmë dhe të tjerat, sepse çdo gjë që ne themi, fjalë, mendim, sjellje, veprim, situatë, çfarë do lloj që ne shprehemi dhe zakone të tjera, për të cilat nuk janë ato që ne na pra na bëjnë që ne të ndjehemi mirë, do të thotë që janë energji të ulta dhe ne pa e kuptuar në rolin viktim, edhe pse ne jemi që një pra njerëzore të mrekullueshëm, të kuptojmë që ne jemi të lënduar. Pra ndaj ka ardhur koha dhe sidomos tani me këto dukuri dhe dukuria e dytë është që janë me të vërtet stuhi të fuqishme diellore që sjellin një zhvillim të zhvillimin tonë shpirtëror. Pse? Sepse ne jemi qenie njerëzore, por dhe qenie shpirtërore. Deri më tani, për të cilën ka qenë në rolin viktim, pra qenia njerëzore ka qenë në rolin viktim dhe është akoma dhe një pjesë për të cilën flenë ju, është që ne kemi punuar pra me atë ego me impulset, pra në përmes peshqisave nga ana, pra me mëndje. Më falni, ndërkohë që ne e kuptojmë tani që sepse këto janë që janë stuhit e fuqishme diellore që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës për të cilën bën që ne të kemi një rritje dhe një zhvillim shpirtëror. Mësoni që këto stuhi pra të fuqishme diellore ndoshta nuk e kuptoni çfarë do të thotë. Është që ka të bëjë me këtë që na tregon që çdo gjë për të cilën ndodhë në jetën tonë, është dhe bëhet më e qartë përse gjërat ndodhen, si ka ndodhur, përse pëndodhin, si pëndodhin, dhe qëfar ne të bëjmë që të vazhdojmë, të kryojmë, pra ka një qartësi të kryojmë dhe të realizojmë ëndrat dhe dëshira tona. Ndërko është që kjo energji e pastra, pra energji që vinë në tokë, pra frekuenca e energji të pastra, janë që ne në rrisin energjin tonë, pra nga energji të ulta për të cilën quhet dimensioni 3 dhe është pra bota e materjes për të cilën shko në punë, merë para, paguaj fatu, edhe kjo pra rutin, ndërkohë që është duke hyrë të frekuencat e larta, pra stuhi të fuqishme diellore, është energjia e lartë për të cilën na fillon, na ndihmon tani që ne si që një njerëzore të kemi një zhvillim shpirtëror më të shpejt. Pse? Sepse kjo dritë, kjo vetëdije, kjo mrekulli që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës, pra duke hapur zemrën që është dëmshuria, është falja, zemra fal, zemra respekton, zemra është dëmshuri, pra është dashuri pa kushte, dhe ndërko është ajo që na lip me njëri tjetrin. Kush nuk kërkon që të silemi me njëri tjetrin në mënyrë të dashu, që të gjithë e kërkojmë, po përse këto gjëra ka ndodhur ose si ka ndodhur, ishte sepse ne nuk kemi që në rolin viktim dhe tani këto stuhi djelore për të cilën janë me të vërdet
frekuencat e larta, pra janë frekuencat e larta për të cilën ndikojnë vim në trupin tonë, dhe sidomos ne që jemi që një të ndjeshme dhe shumë të ndjeshme, ne ndjejmë, pra në këtë rast ka të bëjmë atë që ne pongjitemi, pra energjia jonë po rritet, është energjia këtyre frekuencave të pastra që ndikojnë tek ne, pra ne rritemi dhe në këtë rast ne ndjejmë, pra ndjejmë këto dhimbje, dhe këto dhimbje ndjejmë trupi, ndjejmë, pra një mos u bje që di që ndjejmë qofte nga ana mendore, si të hutuar, të shashtisur, apo nga ana fizike, në lidhje me kockat, apo zemra si kur ju rreth, apo në lidhje me organet e ndryshme në zonët e barkut, mbajtje të ujit, apo të çdo gjë, gjithsesi e ndjen trupi, por çfarë do të thotë kjo, do të jetë e përkohshme, sepse kjo energji ju shpejton që të lidheni me shpirtin, dhe kjo është është me të vërtet që ndërkohë që mund të ki ndjen dhimbje, të ndjen trupi, është që ju do të lideni dhe do të, pra do të arrini më shpejt të lideni me veten tuaj. Pra është një proces më i shpejt në krahasim me para 2008-ës, se mbas 2008-ës filluan zimet dhe në atë kohë ka hyrë dhe planeti Pluto, në 2008-ën ka hyrë, ka qenë në shenjën e Britjapit dhe ka pas ndikime qoftë në institucione, pra në ndryshimin e gjërave të vjetra që nuk ishë dhe në kohës, por edhe si qenjë njerëzore, se deri më tani kanë qenë tre generaca për të cilën jemi lidur me shpirtin në 2009, në 2013 dhe në 2020. Dhe tani ne që kemi që në 2020 ne jemi tani në këto moment në transformimin definitiv për gjëra që nuk na shërben. Pra, në qofë se ju ndjeni, ju që jeni në videot e mija, ndjeni që kemi akoma pra emocioni që ju vinë në moment, ju nuk keni pse rezistoni, ju po ndihmojeni dhe në këtë rast dhe në qofë se ndjeni në trupin tuaj lodhje, jepni trupit pushim. Edhe në qofë se ndjeni emocione pra intensive, të vrullshme, është një mrekulli, ju do të merrni një vendim, pra jemi në transformim dhe bëhet fjalë për të mirën tonë me qëllim që ne të vazhdojmë të lidheni me shpirtin. Ajo që unë dua t'ju tregoj ju që të gjithë që jeni në këto videot e mia, sidomos që i keni bërë punë me shpirtin, të vazhdoni dhe të bëni çdo ditë pyetje, dy pyetje, sepse shpirti kërkon rritje, shpirti kërkon zhvillim. E edhe në qofë se ju ndjeni të lodhur, bëni pushim, por kur mos e haroni, t'i jepni shpirtit tuaj ushqimin, t'i jepni atë që si i shërbeni i gjenës së trupit, i shërbeni dhe i gjenës së shpirtit, dhe në këtë rast, dy pyetje. Është unë ju më të doj, por jemi ju dhe vetëm ju që do të veproni, edhe pyetja e parë është, çfarë është që ju bën ju të lumtur? Dhe e dyta, çfarë është ajo gjë, apo çfarë ndodh me ju që ju çekuilibron? Pra bëni të vetë dishëm për këto, dhe që të gjithë e dini se ku ju pikon, që të gjithë e dini se kush ju bën të lumtur, ndiqeni. Pra atë që ju nuk ju bën ju të rahatshëm, zbuloje, pra pyete, dhe çfarë do të pyesni? Mësoni një gjë, ju lutem, këshill, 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 dëgjoni atë që nuk ka fjalë. Pra zërin e brëndshëm që nuk ka fjalë, dhe ajo që nuk ka fjalë, kush është? Është zemra juaj. Pra në qofë se ju do të dëgjoni se çfarë, kush ka fjalë, kush e thot fjalën? Mendja, pra mendja, sepse ne do të flasim, por ju ndjeni, atë që ndjeni është ajo dëgjoje, dëgjoje atë, dhe kjo është ajo që ju jep ju, atë që ju keni vlerë, ju jeni dashuri, ju jeni mrekulli. Pra, bëjni këto pyetje regullisht me qëllim që këto trazira që pëndodhin, sepse ka filluar dhe planeti Pluto, pra tani do të ndjehen në të gjithë qenien tonë njerëzore, por ne që jemi pra të hapur, në kuptimin që jemi të hapur, kemi shakra të hapura, aurën tonë të hapur, pra duhet që të vazhdojmë higjienën shpirtërore me qëllim që të mos i ndjejmë këto, sepse ne kemi dëmshuri. Sigurisht a planohet lufta në këtë kohë? As nuk bëhet fjalë, por ju lutem, çdo gjë që ndodh, ndodh me një qëllim.
pra ne të dërgoj bekime që çdo gjë do të vi, edhe sigurisht që çdo edhe kjo do të kaloj, pra është mantra edhe kjo do të kaloj, sepse çdo gjë do të kaloj. Por ajo që ju duhet të dini është që edhe nëse ju ndiheni të hutuar, konfuzioni ka të bëjë me atë që është rrënja e qartësisë në botë. Pra çdo gjë që ka hutim, çdo gjë që ka konfuzion do të sjellë një qartësi. Pra çdo gjë që ndodh, qoftë në planetin tonë, qoftë si çënje njerëzore, do të na bëjë të qartë. Për atë pse, në fund të fundit, pse ja është, pse është Diana këtu, pse jeni ju këtu, pse, sepse me ne ndodhi diçka, pra diçka nuk ka rëndësi, ajo që ndodhi me ne, nuk mund të gjykojmë, nuk mund të kritikojmë, ajo është jeta jonë, vetëm ne, tani që kemi ardhur, ne transformojmë të gjitha marrëdhënie që ne kemi krijuar, kemi patur me të tjerët, ne me të tjerët, po ne vetë, me ato që ne kemi krijuar për t'u liruar për ato që ne na mbajnë të bllokuar. Dhe kjo është që ju do të ndjeheni për gjërat që nuk jeni akoma në, pra që ju sill shpirti, trupi juaj në momentin prezent. Tjetër, stuhit diellore si do të ndikojnë tek ju, pra duke qenë se janë energji të pastra që ju vini, ju ndimojnë ju, ja lutje tuaj që jeni bërë, pra nda jeni këtu, kjo është, ju jeni duke arritur në një, këto energji pra të larta, këto frekuenca të larta janë aktive dhe ju ndimojnë ju pra në zhvillimin tuaj shpirtëror. Dhe mund të ndjeni një pjesë nga ju, mund të ndjeni që keni pra siguri, pra mund të ndjeni pa sigurt dhe të kuptoni që kjo vjen është nga marrëdhënia që ju keni patur me nënën tuaj apo në lidhje edhe me prindin tjetër, pra marrëdhënie që sidomos me nënën tuaj. Ndërkohë kjo ndikon edhe në flakën tuaj, pra në shpirtin tuaj binjak, në flakën tuaj binjake, dhe çfarë do të thotë ju, sa më shumë ju jeni duke vazhduar me shpirtin tuaj, se jeni dorëzuar, ju do të ndjeni që pra do të bëheni të vetëdijshëm. Pra akoma më shumë rritet vetëdia juaj dhe kjo është jo vetëm që do të kuptojnë që do të ndjeni në sistemin tuaj nervor, pra do të ndjeni në trupin tonë, në sistemin tonë nervor, për të cilën do të jetë pra diçka e tronditse të kjo, duke ndjerë pra në brëndësi, pra ato simptomat jo fizike, që është mendja dhe simptomat fizike në trup. Unë kam bërë një video, nuk do të hynë, nëse ju ndjeni këto, ju keni pse keni simptoma fizike dhe jo fizike, keni video për sepse mua gjithmonë më zgjaten video. Ndërkohë të kuptoni që është që ju do të ndjenja tuaj, emocionet tuaj do të dalin në këtë moment akoma edhe me një vrull, me një fuqi, me qëllim që ju të shkëputeni nga gjërat që nuk ju shërbejnë. Pra mos ju vit çudi që ju do të ndjeni, do të ndjeni në trupin tuaj edhe gjëra që ndoshta keni frikë tjera, gjithsesi lejoheni se po punon për ju, janë të gjitha përgjigjet që ju keni kërkuar ndihmë e të tjera, sepse ne kur nuk kemi qenë vetëm dhe kur nuk jemi vetëm. Ndërkohë, duke qenë se shenja e akrepit është akoma në diell, pra akrepi është misterioz, është me të vërtetë që ka motua e tij, ajo tabuja e tij është seksi, është vdekja, është pra ajo siguria në lidhje me parat e veta dhe me të tjerët e tjera, pra në lidhje me pronën, në lidhje me financat e tjera, po gjithsesi në këtë rast është që i ka ditët e fundit, sepse duke qënë se është në ditët e fundit, ju kërkon ju që definitiv dhe u diqet nga Pluto, ju kërkon ju që jeni, pra duke ndjekur këto video, të shkëputeni pra nga sekrete tuaj. Pra do ju dali, Pluto për ndimon, do ju dali ajo që është me të vërtet sekret, është e fshehur ke ju, pra do ju dali në sipërfaqe. Ndërkohë është që kjo do t'ju bëj ju që pra të arrini në një kohë shumë të shkurtër, me qëllim që të fillojmë 2025-ën me përmbushje, dhe kjo është që do të keni në një kohë shumë të shkurtër, ju do të bëheni të vetëdijshëm për atë se çfarë po ndodh me ju dhe sidomos në lidhje me abuzimet
pra në lidhje me abuzimet e pushtetit, pra kush ju mban ju, kush është ajo që ju janë pushtet, pra kontrol, pushteti juaj, abuzimet pushtetit, kudo në çdo aspekt, në punë, me marrëdhënie romantike, dhe vetën tuaj, të fshehta tuaj, pra kontroli që ju mban akoma në vetvete, pra çdo gjë në lidhje me abuzimet e pushtetit. Po kështu në lidhje me lojrat psikologjike, lojrat e manipulimit, në lidhje çaj ju tot mendja, pra ajo që është iluzion, është frika e të tjera, të gjitha këto gjëra, manipulime të tjera, do të përshkallëzohen, sepse është koha dhe ne do të transformohemi, pra energjit, ato që ne nuk na shërbejnë, dhe kjo është ne do të çlirohemi, pra që të gjithë ju që ndjeni, do të çlirohemi nga marrëdhëniet që nuk na shërbejnë, por edhe mund të shkëputemi nga marrëdhëniet që nuk shërbejnë, qoftë edhe romantike, pra varet nga ajo që ju jeni të gjithë unik dhe që të gjithë ju e ndjeni se ku ju pikon, pra e ndjeni dhe ndisheni si që tash zërin e but që nuk flet, por dëgjoje dhe kjo është zemra. Ndërkohë të kuptoni që do t'ishni do nga frika, pra do të shkëputeni nga frika, frika është iluzion, ndërkohë do t'ju bëj ju që të besoni në atë që ju keni arritur, në atë që ndërroni, në atë që dëshroni dhe ta vazhdoni, dhe kjo ju bën që ju të filloni për të gjithë ju o fazë të re o një udhëtim të ri në drejtim të jetës, ashtu si shpirti juaj ju, pra ju drejton, pra kur ju i dorëzojni shpirtit, të jeni të sigurt, ju duke ju dorëzuar shpirtit, dhe në këtë kohë gjithja juaj, rritja juaj në veten tuaj të lartë është akoma dhe më shpejt. Ndërkohë shpirtrat binjak kanë bënë atë që është akoma dhe më e ndjeshme dhe më e fortë, sepse ju keni pra dietë e fuqishme të ju, dietë që ju keni tërheqje, pra të dy energjia femërore, shpirti dhe energjia maskullore keni një tërheqje, dhe kjo ju bën ju që të kuptoni më mirë që këtë proces ju do ta kryeni së bashku, nuk ka rrugë tjetër, ju do ta vazhdoni. Pra si do që të shkoni, edhe në qovë se do të rrini në zonën e ratis, për sëri shpirti do t'ju drejtoj, sepse është koha e transformimi dhe jo vetëm për ju, që ju jenë lidu me shpirtin, por është edhe në shkallën e rritjes e mirëqen e vetëdijes, pra evolucionit e qenjes shpirtërore, për të cilën hap pas hapi ne do të jim në botën e re, në botën e asaj që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës, dhe kjo është hapja e zemrës, sepse zemra falë, zemra jep respekt, zemra jep dëmshuri, zemra jep lidhje. Kjo është motua dhe kjo do të vazhdoj për lirin, barazin, vëllazërin ton, sepse ne jemi krijuar nga krijesa dhe kemi ardhur në këtë tokë për të jetuar dhe për të mësuar me njëri tjetrin dhe për të ndihmuar njëri tjetrin, dhe çfarë do lloj që është krijuar, universi zhvillohet dhe gjithçka bëhet për të mirën tonë. Dhe në këtë moment është ora kozmike, është shekulli 21, është triumfi i evolucionit, jo vetëm të zhvillimit të tokës më në një drejtim të fillimit të ri të ciklit të saj, por edhe ne si që një shpirtërore. Ndërkohë, si ndikon numri 20, data 20, data 20 është nga vetë 20-11, vjen 2 herë, pra 2 plus 0, 2, 1 plus 1, 2, dhe në këtë rast do diqet nga në nahën. Në nahën është që ne na kërkon, është që të jemi të sigur, të jemi në vetën tonë, është ajo që ne ndjemi në brëndësi, dhe mbi të gjitha është që kërkon që ne të jemi të pastër me emocione, të pastra me emocione për të cila çfarë nuk ne na shërbejnë, pa gjykuar, pa kritikuar, duke falur, duke dhënë dashuri mirënjohje, të arrim të lirohemi, pra kjo na bën që ne të krijojmë. Por në këtë moment, në datë 20, sigurisht është edhe vit në këtë sot data që është 20, është dhe ëna vit në shenjën e gafores, pra në shenjën ditore të gafores, dhe ëna është në zbritje, sepse ishte ëna e plot në shenjën e dimit, tani është duke e zbeur, pra do të thotë që ne po hymë në blëndësi, pra po erësojt, pra ne po hymë në blëndësi, dhe në këtë rast, për një pjesë nga ju, ndoshta ju do të ndihni një lloj pasigurie, dhe kjo pasiguri të kuptoni që vjen nga marrëdhënie që ju mund keni patur me nënën tuaj, pra në lidhje me
nëna juaj nuk i ka ditur, edhe ajo ka qenë rolin viktim, por gjithsesi të hyni në marrëdhëniet me nënën tuaj, pra kjo pasiguri vjen atë dhe do jo nxjerrin në sipërfaqe. Prandaj, dhe duke qenë se vetë këto frekuenca të larta vijnë tek ju, pra ju bëni të vetëdijshëm dhe shërimi juaj është më i shpejtë, sepse kjo është bukuria, ndërkohë është që ju do të keni një ndikim në flakën tuaj, pra ju keni vazhduar procesin dhe ndikon në flakën tuaj për të lidur pra me vetin tuaj, jo vetë marrëdhënie tuaj me partnerin karmik, pra me marrëdhëniet e tjera, partneri karmik keni ju me të gjithë që keni patur nga fëmijë e deri në familjen tuaj, në shkollë, në punë të tjera, pra me të gjithë marrëdhëniet që ju keni patur vetë, por edhe në lidhje me vetin tuaj, me vetin ton, dhe në këtë rast me vetin ton kanë bërë që ne lidhemi në flakën tonë, ku ne vazhdojmë rrugën e tërmimet e shpirtit, ku na drejton shpirti. Tjetër është kur dikon në flakën tonë, pra në veten tonë, në flakën tonë, është që na bënd të vetë të dishëm. Dhe në këtë rast, sa më shumë ne këto energji rritemi, aq më shumë ne kuptojmë që të gjitha dhimbjet që ne kemi patur, kanë qënë që ne kemi qënë në rolin viktim. Pra ne kuptojmë, jo vitëm ne kemi qënë në rolin viktim, por dhe me ata që ne kemi pas pasu marrëdhënie kanë qënë të lënduar, pra në këtë rast ne bëhemi të vetëdijshëm për këtë, dhe kjo është që ne rritemi, pra lidhemi akoma më shumë me flakën tonë, derisa të vijë ajo mrekullia e definitiv që e kuptoni se kush jeni dhe se kush do të bëheni. Tjetër është që një pjesë nga ju e kuptoni që ju jeni lidhur, pra jeni me dy energjive, pra keni një lidhje, një tërheqje midis shpirtit dhe asaj që e lidhje me mendjen, sepse kjo bëhet që ne të arrim në ekuilibër. Dhe kjo është që ju filloni të krijoni, pra të keni emocione, jeni bërë të vetëdijshëm dhe krijoni emocione të sinqerta, filloni të flisni tani me vërtetësi, pra për atë që ka ndodhur, si ka ndodhur e të tjera, pra jeni të sinqertë dhe kjo bën që ju të krijoni një marrëdhënie të sigurt me veten tuaj. Dhe për një pjesë për të cilën nuk jeni bashkuar akoma, ndoshta do të merrni në këtë datë dhe në vazhdim që ju ai ose ajo, pra do të lidhesh me shpirtin apo me mendjen, pra ai ajo, pra jeni të vëmendshëm që ju do të bashkojnë dhe do të ndjeni. Kjo është shpejtësia e frekuencave të larta, e këtyre stuive të fuqishme diellore, por edhe e planetit Pluto, që ka të bëjë me vdekje, rilindje, transformim, pra ne jemi në transformim, me qëllim që ajo që nuk na shërben ta lëm atje, nuk do vdesim fizikisht, por gjëra që nuk na shërben, pa i gjykuar, pa i kritikuar, dhe ndërkohë të rilindi, pra të fillojmë atë që na solli shpirti për një pra misionin për të cilin që të gjithë jeni unit. Tjetër 21 nëndori, 21 nëndori është që të gjitha këto gjëra të ndodhi sepse në 21 dhe do të alej po ikën shenja e diellit në akrep dhe po edhe në 22 fillon shenja e shigjetarit, pra e diellit në shigjetar. Dhe çfarë do të thotë shigjetari është optimist, shigjetari jep emocione të mrekullueshme për të ardhme, shigjetari ka një energji të fuqishme që ju dërgon dashuri Diana shigjetar. Diana shigjetar me të vërtet me diellin, jam shigjetar me zemrën, me Afroditën ose Venus që është dashuri, jam shigjetar me planetin Mars që është humanitare dhe jam me të vërtet që jam për te e dua botën të jetoj në harmoni, në paqe, në dashuri, në respekt, sepse ka dhe një mënyrë tjetër të jetës dhe ky është vizioni im lartpamës, duke vazhduar të shërbej se jam punëtor i dritës, jam shërbëtor i planetinor, që ndihmoj falas dhe do të ndihmoj deri në frymën e fundit falas njerëzit, shkruani mesazh, ju falenderoj dhe do të merrni përgjigje, ndoshta të më falni që nuk kam lidhje direkt me ju, por të jemi të sigurt në një kohë të caktuar, në momentin e caktuar, çdo gjë të ndodhi, por tash për tash ne jetojmë në realitetin e dimensionit të tretë dhe duam apo nuk duam, edhe pse ne kemi, unë jam e kënaqur me çfarë kam, por përsëri më duhet të punoj, sepse në këtë dimension të tretë, çdo gjë është ka të bëjë me
Paraja është ajo që drejtohet në këtë univers, po jo para në mënyrë në asaj që është energji dhe ne duhet ta pranojmë para me energji të pastër, të jemi të kënaqur për atë që kemi dhe të dim të kemi siguri financiare dhe anaj plot e demit këtë kërkon dhe këju dhe në këtë rast Diana kërkon siguri, sigurisht unë jam e kënaqur me këtë kanal që kam, por ajo që unë marr nga këtë kanal është falënderimi juaj, por gjithsesi është edhe në hap pas hapi Roma nuk u ndërtua për njerëz, çdo gjë do të vinë në kohën e vet dhe në këtë moment më duhet të punoj për të patur sigurinë financiare, por unë punoj në një punë që më jep kënaqësi dhe është e lehtë dhe mbi të gjitha është dhe kjo mrekulli që e jap falas dhe është ajo që është jam humanitare. Pra, shqitar ju ndimon dhe në këtë moment 11 porta e angjëllore për shumicë nga ju është hapur dhe ju e ndjeni që jeni në manifestim, do shta për të filluar një drejtim të ri kurs në lidhje me atë kush është vlera juaj, pra ju e keni, ju e dini, është djegja, ajo që ndjek shpirti, intuita juaj, e brëndshme dhe ju keni marë sinkronizime që ju drejtojnë, që t'jeni në një linjë me atë misionin tuaj, drejtimin e jetës tuaj, tjetër për një pjesë në kësa talini punën që nuk ju shërben dhe ju ndimojni për të filluar një punë të re, ose jeni në punën që jeni dhe kërkoni pronotim, rritje roge, ose kërkoni shtim të familjes, ose doni të transferoj në një vënd tjetër, remtjet, ose doni të utoni, ose tjetër doni që e ndjeni që ju vini ide e mendime, po kemi një lloj ngarkesë nga ana e intuit, nuk jemi sigurt në intuitën tuaj sepse çfarë bën, shpesh ju bën një analizë, po sikur un ta bëj këtë dhe si kujdes, kjo është që bëhet një bisedë midis arsyes, mendjes, hijeve mendore dhe shpirtit tuaj. Pra këtu ju duhet të jeni pak më të në kuptimin asaj që ka akoma gjëra që nuk jeni në veten tuaj, sepse kur ju jeni në veten tuaj, kur ju jeni lidur me flakën tuaj, asgjë dhe askush nuk ju pengon për të vazhduar atë që ndjek në shpirt. Se që të gjithë ju që jeni në videot e mia, ju jeni e ndjeni që doni të bëni, gjithsesi që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini se çfarë ju keni, pra të ndihmoni, qoftë dhe me një gjë të vogël, sigurisht në familjen tuaj, me veten tuaj një në fillim, me familjen, pastaj me fëmijën apo sipas asaj që ju jeni, sepse që të gjithë në këtë tokë të re do të ndihmojmë njerëzimin, se kjo është qëllimi që ne të ndihmojmë njëri tjetrin. Ndërkohë është që është data 22, data 22 ka të bëjë që është përsëri që u diqet nga ana dhe data 21-22 është në shënjën e Luanit. Luani thot unë dua dhe ka të bëjë atë që është me të vërtet në lidhje me vitin tonë, me familjen, me fëmijët, pra me kënaqësin. Ju e dini që Luani e ka kohë në gusht, pra është ajo që ne jemi të lidhur e tjera. Gjithsesi të kuptoni që kjo ju bën, kjo në 22 është dhe shënja e, pra është e mjeshtrave, pra ne jemi ndërtues të jetës tonë dhe në këtë rast ju sjaron kush janë nevoja tuaja, nga vjen ajo ushqimi juaj shpirtëror, kush ju ushqeni ju, dhe që të gjithë ju e ndjeni tani se ju meni sinkronizime, ju jeni të lidhur, ju e ndjeni që jeni të lidhur me botën, me Zotin tuaj, me universin, me ëngjëjt tuaj mbrojt, pra e ndjeni nga i meni, pra energjitë kozmike, pra shenjat kozmike, që ju bëjnë që ju duke i ndjekur këto, ju drejtojnë ju në drejtimin e dur, dhe mos ju vi që di që mund të ndodhi diçka e papritur që e ndjeni që të gjithë. Ndërkohë ju do të kuptoni që ju jeni lëshuar nga e vjetra, pra jeni të linë nga e vjetra, për të cilën duke qenë të linë nga e vjetra, tani do të hyni në, pra në lidhje të dy energjive për të transformuar pra nga ana vetja jonë, pra transformim me partnerët karmik që ne kemi patur me qëllim që të lirojmë nga emocionit, të transformojmë emocionit për të cilat nuk na shërben ne, pra në çdo lloj marrëdhënie që nuk na shërben, ndërkohë është që tjetër, ndërkohë do të kuptoni që ju që keni bërë një punë të mrekullueshme me flakën tuaj, që jeni, pra keni, jeni lidur me veten tuaj duke u liruar nga çdo lloj sekreti, pra që keni mbajtur, ju kupton që ju e ndjeni që keni një tërheqje të fortë me njëri tjetrin dhe e ndjeni që doni të vazhdoni këtë drejtim
të bukur të rritë jetës, kur jemi lidhur me flakën tuaj, dhe kjo është, ju e kuptoni sepse ju shprehni emocionet, zemër edhe mendje janë me të vërtetë emocione të mrekullueshme, dhe kjo ju bën që ju t'ju drejtoj në drejtimin e vërtet, pra në drejtimin e jetës, që të gjithë kemi ardhur me një mision dhe me një drejtim të jetës tonë. Pra që të gjitha këto janë që ju do të arrini në transformim, pra sipas asaj që jeni, në transformimin tonë, dhe sigurisht në datë 23 do të ndjeni që hëna është në gjysmën e saj, ndoshta ju e shihni, edhe pse është kohë pra e dimrit, ndoshta ndjeni rreshtje të borës e të tjera, pra ka një mrekulli dhe po ndikon në planetin Pluto kudo, jo vetëm në evolucionin e pra të zhvillimit të tokës më, por edhe të qenies tonë njerëzore, dhe ndërkohë në 23 është në shenjën e Virgjëreshës, për të cilën do qëndroj 2 ditë, dhe në këtë rast është në mes, është gjysma është pra gjysma është ndriçuar, gjysma është e zbeur, që do të thotë që jemi në lidhje me shpirtin dhe me mendjen. Pra në këtë kohë ka një harmoni hije edhe pra hijet mendore edhe shpirti jonë, emocionet tona me qëllim, pra duke vepruar me njërën tjetërën, këtu mund të ndjeni diçka, por jeni në transformim, dhe si pas asaj që jeni në fazën tuaj, ju do të kuptoni që çdo gjë në këtë moment po punon për ju, me qëllim që 2025 të jemi të përmbushur, dhe në vjetor 12-12 hapet porta angjëllore 12-12, që do të thotë kur ju në këtë muaj do të arrini, të përmbushni, të zgjidhni, të jeni kush ju jeni, ju do të arrini pastaj që në 12-12 për ata që do të lidheni edhe me vetë, me familjen e me të gjithë, edhe do të festojmë edhe festat e Krishtlindjeve apo vitin e ri, akoma edhe më të gëzuar. Dhe me mua miru pafshin deri në video tjetër. Faleminderit.